Ditën e djeshme, kam bërë publike qëndrimin tim si presidenti i Republikës lidhur me ngjarjen tragjike të ndodhur përpara 3 ditësh në datën 21 prill në Elbasan, ku për fat keq patëm një viktim dhe disa të plagosur. Edhe pse po mbushen 72 orë nga kjo ngjarje me pasoja tragjike që tronditi mbar opinionin publik, ende organi prokurorisë dhe strukturat e policisë së shtetit nuk kanë dhënë një version të plot, zyrtar dhe shterues mbi këtë ngjarje që tronditi gjithë opinionin vendas dhe atë ndërkombëtar. Konstatoj se ka një vullnet të padukshëm, kokëfort dhe kriminal për ta shtyrë zbardhjen e kësaj ngjarje pas datës së zgjedhjeve. Ndërkohë që ruajtja e integritetit të këtij procesi zgjedhor kërkon që kjo ngjarje të zbardhet urgjentisht, pasi provat kanë qenë atje, në sy të gjithëve, se kush ishin ata që nxitën, që shkaktuan konfliktin, i cili u përshkallëzua në një konflikt të armatosur në mes të qytetit të Elbasanit, duke vendosur në rrezik jetën dhe shëndetin e shumë qytetarëve, si dhe integritetin e gjithë këtij procesi zgjedhor. Kjo është ngjarja më e rëndë që ka ndodhur në këtë proces zgjedhor. Çdo zvarritje, mosveprim apo dëmtimi i provave për këtë ngjarje frymëzon edhe më shumë elementët kriminal në cënimin e procesit zgjedhor që është jetik dhe historik për Shqipërinë dhe për gjithë shqiptarët, jo vetëm për qytetarët e Republikës së Shqipërisë. Sepse faktet na tregojnë që nëse organi prokurorisë dhe policia do të kishin vepruar në kohë, edhe ngjarja Kavajës, ku patëm një të plagosur, mund të kishim pasur shumë viktima, po mendimin e Zotit u blokua pistoleta, edhe mbush zyra Partisë Demokratike gjithë gjaka atje, pash me sytë e miun atje, e keni parë edhe ju. Edhe ngjarja Elbasanit nuk do të kishte ndodhur, do të kishim as viktima, as të plagosur.